Përshëndetje, jemi duke aplikuar mezoterapin për trajtimin e strieve, ndërkohë pacientja ka bërë disa seanca të tjera, radiofrekuencë lazer, po bëjmë trajtime të kombinuara në mënyrë të tillë që të zvogëlohet diametri i strieve, se normalisht ngjyra është rozë, që tregon që kolagjeni dhe elastina po rigjenerohen, dhe natyrisht pas 3 deri në 6 muaj do shikojmë efektin maksimal të trajtimit të strieve. Atë fillojmë aplikimin. Ndërkohë, duke qenë që ka zonë të zgjeruar, ne kemi aplikuar krem pirës. Si ndihesh? Shumë mirë. Të dha? Apo është e durushme? Për ata që durushme. Është e durushme. Atëherë, për ju që keni strie, mos keni frikë nga gjilpëra. Edhe Romina nuk do e kapi shumë afër, se pacientët mund të kenë frikë nga agje, por teknika është një teknikë të cilën nëse ti di si ta përdorësh, dhe ku duhet ta vosh, atëhere nuk do e ndjej injeksioni pacienti. Është një teknikë e shpejt dhe natyrisht rezultatet i shikon edhe më shpejt. Po ndërkohë, duke i qënë se elastina dhe kolagjeni janë kuputur, ne duhet të bëjmë rimodelim. Pra për të bërë rimodelim, kur janë shumë të vogla, mund të ikin dhe thjesht me mezoterapi, ose me lazer, ose me dermapen, por kur janë pak më të gjëra dhe të përhapura, atëherë patjetër është e nevojshme kombinimi i terapive. Ndërkohë ne do jemi duke vazhduar procedurën dhe do shikojmë më vonë pas disa seancave se si do jetë rezultati para dhe mbrapa strieve. Shihemi përsëri.